Sa të shërohem qik, vetëm prit, sa të më largohem pak. Si e pësoj ai i joti para 2 javë. Puf. Puf, pif. Unë nuk shi pif. Puf, i Me mami lek jote, si ti. i sharë. Ma puf, pif, puf. Për shtë ti ka shirë për zoti, o guq, për zotin. Për shtë ti ka shirë për zotit, ka lënë I që ka ti rëp, je pjedh shim kafur, rëp, i ka kafër, Ti je rëp, shim. pif, ma. A be çik ti olla, Ti je be pif. por na juve dy, a be çik tojnë o burr. Për shë je si rëp shkurdym se ju ke vjedh shqipeve shtëpia bari në te Londër, qifsha, me rëp. shok tu. Na ke sha vlezit e Kosovës që qas kam mësuar atë vjedh qifsha shtëpia bari. rëp. Ti e gjitha i fajri. U vonuan grat nga serbët. Më fal Allah që po i përmend prap. E një katil serb si ty, dele përmend, ja kujton tëra kosovarëve që ndovi, i vran fmit. U i përvonuan grat ata qifsha mamin e mdel këtu më bën si piçke zjur. O do të shi rëpt, as malok nuk jeti rëpt. Se malësia ka burra trima rëp, po ty të ka hy vetja në qef. Do të qim byth rëp. Një big match, se nuk mund të flas shumë me ty. unë. O do të qi rëpt. Ti je më keq se Serbi rëp. Ti je më keq se Serbi, se Serbi u dilte para në aksion. Po ti yt të qi. Po qifsha rëp të rëp qim vdekshe të qifsha mamin, vetëm pritet qifsha rëp. Një big match, kuptoje veti, po, bëja ashtu si Zozakti. Bëja si ashtu dhe si Hitleri e si Serbi, se Serbi jeti e të qifsha rëp. Tropoja ka burra trima rëpt, kemi njerëz të tanë tropoj plot, po ti je të qish rëpt. Të qish rëpti. Po, Armando, ku je qifsha familje ti kush më ta O fajr ta qifshin mamin. Mamin. Qifsha e rëp të dyve. Y të Qifsha qifsha rëp. familjen. U Pse ike qifsha kur terva? motrat. Pse ike kur terva në Barcelonë rëpqim, ishe me 5 veta. Të erva tek punë Barcelonë ike rëpqim. Po, o ju dy, e di, keni nis një luftë që nuk do e përballoni dot. Keni shar një Kosovë të tërë, ju qifsha rëpt. Keni shar një Kosovë të tërë, jeni më keq se Serbi. Ti e i fajri jeni më keq se Serbi. O do ju qim motrat, do ju qim rëpt. Ma e mend, ma e mend, do të qi rëpt. Një big match do mbarosh. Prit, gëzoje, gëzoje kënaqësinë të qifsha rëp, serb rëp qim. Y të qifsha vdekshë, ma e mend. E qifsha motra. Rëp, as malok nuk je, malësia ka burra trima të qifsha mamin. Del aty shan një Kosovë të tërë me fajrin se keni 1000 veta, 2000 veta, o të qifsha rëp. Sa të shërohem, o do të qi motrën, do të qi rëp. Një big match do të le me 10 pikë. Se spion rëp qim jeti. Tërë të qifsha motrën. Rri aty e thot shan një Kosovë të tërë Kosovarët janë kështu, y të qifsha rëp, e mi bën kështu si kur je ndonjë zozak të qifsha motrën. Rëp, qim njeri rëp. Më keq se fucking Serbi je të qifsha motrën. Rëp, më lini rahat sa të shërohem rëp. Sa të bëj këtë terapin, përshëndetjeni e shqipet e mi. Sa të marroj terapin time, sa të shërohem, po mbajeni mend rëp. Mbajeni mend rëp. Yes, Tony, përshëndetje, vëlla. Po një jemi, o vëlla, një jemi e i qifsha rëp. Dalin këta horra këtu, y të qifsha mamin rëp. Dela i fajri aty bën sikur është një. Po të qifsha rëp, o sa të shërohem qik rëp. O sa të shërohem do i qi rëp, e di që do ma japi Zoti këtë guxim tje, o do i lëm vend rëp. O do ma japi Zoti këtë forcë e guxim, do ju lëm vend me rëp shtëpie. O do ju qi motrat, nga 10 jeni rëp. Sa të shërohem rëp. Do ma japi Zoti këtë guxim. Më del mua një kafer aty, më bën si... Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Astagfirullah, astagfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yawmiddin. E paske njëjtin emër si im. E ke të njëjtin emër si unë, Fabian, Fabs. Edhe mua ashtu më thërrasin për shkurtër. Sa të shëroj veten, o njerëz, ça s'më ka ndodhë, vlo. Ça s'më ka ndodhë, sa të shëroj veten, po. Jemi bërë për përdridhemi në brek të njëri tjetrit, rob. Më të qifsha, rob. Më del aty mua, kishte gjetë një barbon në rruge, o çuna, dëgjoni pak ça zemre ka ky banditi. Kishte gjetë një barbon rruge, i kishte gjujt me grusht se e dinte që kishte tre shok aty e kishin rrafur të tre e kishte postuar videon sikur ishte ndonjë farë trimi. O të qifsha mamin rob. Ti as malsor nuk je rob. Malsia ka burra, burra, burra. Po ti paske qenë të... Zoti më faltë, rob, se ja përmenda dhe maman, rob. Rob të shpis ti s'ke, qa faj ka nënë e ti, rob. Seriozisht, qa faj ka... Ik, ik të qifsha, rob, se më ke bërë të flas me veten, rob. Ik, aq me nerva më ke bërë. Doja një pemë limoni o vlla të hiqja mërzitjen. Doja të rri, kam qef një pemë limoni të madhe ta mbaj në bahçe. Jam në Londër dua një pemë limoni të madhe. La hawla la hawla wala quwwata illa billah. A i këta, o, nuk e di, robt, o, nuk e di, nuk e di, nuk e di, robt. Nuk e di, robt. Qia, robt. Del një bandit vele, del një barbon, del një barbon bandit me Fajrin aty, ha. Mirë, hajt se Fajri qenë ka piçkë e zgjuar. Fajri qenë ka piçkë, piçkë, tamam piçkë e zgjuar, kurvë me nder. Fajri e pranon që të shaj Kosovart banditi. Banditi t'i ka hy vetja në qef se më futi mo në burg 6 muaj. E bëjnë të dy bashkë sha, hajt shajmë Kosovën bre. Y të qifsha mamin e rëpqim. Kurse Fajrit i vajta në Barcelon, pes çuna fiku live-in iku direkt rëpqimi. O sa të shëroj veten, o çuna, ma bëni hallall, o shqipet e mi, ma bëni hallall. Shqipet e mi ma bëni hallall, sa jam në terapi këtu, sa të shëroj veten. Nuk kam për të bërë asnjë lëvizje derisa të shëroj veten. Jem shpinë, o njerëz. Ka marrë burgu gjysmën e jetës, robtë nuk po di të gjej shpinë. Më del mamaja para syve, nuk e di a është mamaja ime a jo, o njerëz. Më del mua një rob që o të qifsha robëve ti që po më pyet mua për Diablon. Mbaje tani. Prit. Mbaje të qifsha mamin. Do e ndihesh si e ndieja unë, rrija kështu në kërvat në biruc e vetëm shikoja tavanin. Imagjinoj 25 vjet deri në dënim me jetë. Të qifsha rob, donit me u be ju vrasës me mua. Yt ju qifsha motrat. Erdhët 10 veta me tre arme prap qa bëte, ju qifsha rob ikët me vrap si skufa, ju qifsha motrat. Mbajeni. As një emër nuk tregova rob qima, a mu tur rob qim. A se do të nxjeri Vinzi ty. Do të nxjeri Vinzi nga burgu tani të qifsha rob. Do të nxjeri Vinzi ty. Po, do të nxjeri Vinzi ty. 500.000 dhe 1 milion do japi Vinzi për ty.